Faleminderit Belin. Faleminderit të dashur të reja, të rinj, antar të forumit rinor të Partisë Demokratike të reja dhe të rinj shqiptar, gëzuar 80-orin ditën e rinisë. Faleminderit organizatorëve forumit, natyrisht miqve tanë të Fondacionit Konrad Adenauer, Tobias, Fondacionit Partisë tonë si motor, Kristian Demokratëve Gjerman. Faleminderit miqve që na sollën përshëndetjet e tyre të ngrohta nga Europa, shprehje e besimit patundur, se edhe njëherë rinia shqiptare do të marrë në dorë fatet e vendit dhe do të kthej shpresën dhe besimin për çdo shqiptar e do të bëjë realitet ëndrrën e 30 viteve më parë Shqipërinë si gjithë Europa. Jam shumë i lumtur të jam sot këtu me ju. Do të isha edhe më i lumtur të ishim fizikisht bashkë dhe mezi po pres ditën, ku qeveria e dalë nga vota 25 prilli do të marë përgjegjësitë që i takojnë, do të mund virusin e do të bëjnë të mundur që të jemi gjithë së bashku, përqafojmë njëri tjetrin në fitoren e parë të betejës me virusin dhe fitoret e tjera për të mposhtur varfrin, papunësin dhe për të rikthyer shpresën e çdo të riu e çdo të reje shqiptare. Prandaj më lejoni sot ju jap një përqafim virtual nga kjo sallë mrekullueshme që vibron energjinë e ditës magjike të 80-orë. Jam shumë i lumtur që jam sot me ju. Jam veçanti i gëzuar që këtu jam bashkuar me ne edhe të rinjtë nga Kosova, nga Maqedonia e Veriut, nga Lugina e Preshevës, nga Mali i Zi, nga diaspora, e dua t'i përshëndes po me kaq mall të gjithë ata që bashkë me të rinjtë e Shqipërisë janë sot në këtë festë në këtë përfitim. Ky komunikim, ky bashkëpunim barkontar para 30 vitesh ishte vetëm një vegim, një ëndër. Sot është realitet. Sot, kur ne përkujtojmë një ditë madhe të ndryshimit të historisë tonë, 30 vite më parë, ne bëm kthesën e madhe dhe shembëm diktaturën më të egër komuniste në gjithë Europën. Ky ndryshim u bëj mundur vetëm falë heronjve tanë, vetëm falë atyre që kishin moshën tuaj, vetëm falë të rinjve të vjetorit 1990, të cilës i shkon sot mirënjohja dhe përkulja e thellë në respekt e imja e të rinjve shqiptarë, e gjithë shqiptarëve anëndan vendit. Kauza e këtij ndryshimi historik u bë e mundur vetëm prej të rinjve idealistë dhe energjik të dhjetorit 1990. Populli shqiptar ka një histori të dhimbshme. Por në këtë histori të dhimbshme nuk ka ndodhur asnjëherë asnjë ndryshim i madh pozitiv, asnjë ngjarje lavdishme, asnjë zhvillim i rëndësishëm pa protagonizmin e të rinjve shqiptar. Ky është mesazhi kryesor që dua të rikujtoj sot, sepse jam i bindur që sot, në këto ditë të shkurtra e të errëta të dhjetorit, në këto ditë vështirësisht panumërta për familjet shqiptare që përballen me krizën e pandemisë dhe krizën ekonomike, ky mesazh vlen dhe duhet kujtohet edhe më fuqishëm. Ndryshimi i Shqipërisë do të vi, por ndryshimi i Shqipërisë mund dhe do të bëhet vetëm nga ju, vetëm nga rinia shqiptare. Këto ditë, këto javë, këto muaj, kam ushtruar anëmban Shqipërisë, kam takuar dhe kam bashkëbiseduar me shumë të rinj si ju. Kam takuar të rinj të talentuar, të rinj me potencial të jashtëzakonshëm, por të mërzitur, të revoltuar, të dëshpëruar me realitetin aktual. Keni drejt, kanë të drejt, u bën 8 vite që Shqipëria ka dalë nga shinat, madje ka bërë kthim prapa. Kosto jetës sa vjen e rritet, papunësia shtohet, e në veçanti për rinin, varfria po kështu, si pasoje ke qeverisjes shumë shqiptarë kanë humbur vendet e punës, kanë humbur shpresën, kanë humbur kushtet bazë të jetesës, kanë humbur besimin tek ndryshimi. E kjo është arsyeja, arsyeja kryesore, pse shumica e të rinjve shqiptarë, ju, shoqet dhe shokët tuaj, mendojnë të largohen nga Shqipëria. Shumë, për fat keq, e kanë hedhur të hapë. Shumë të tjerë, si që më kanë treguar,
e mendojnë si opcionin e vetëm emigracionin. E kuptoj dhe e ndjej dhimbjen, vuajtjen që shkakton këtë mendim, këtë gjendje të rëndë shpirtërore të rinisë tonë. Po të shohësh propagandën virtuale dhe pastaj të përjetosh në mënyrë të përditshme, të prekësh, të ndjesh, të shohësh me sytë tu realitetin, ndjenja e parë që të vjen është ajo e dëshpërimit. Me siguri, e keni dëgjuar shpesh të flitet se kështu pas ka qenë shkruar për ne, se nuk ka mundësi ndryshimi për vendin tonë, se varfria, mungesa shanseve dhe mundësive, padrejtësia, është e pashmangshme, e duhet kënaqemi me kaq sa kemi. Unë e di se ka nga ata që ju leverdis dhe që mbjellin këto ndjenja të dorëzimit, fatalitetit, të braktisjes vendit. E di edhe pse e bëjnë. E dini dhe ju, kush më mirë se rinia nuk e di se pse e bëjnë, sepse kanë frikë për jush, sepse kanë frikë nga energjia e rinisë, sepse kanë frikë nga revolta e drejtë e rinisë, sepse kanë frikë nga pastërtia, parimet, idet dhe forca e rinisë shqiptare, dhe kanë të drejtë të kenë frikë. Unë kam udhëtuar shpesh në këto vite dhe kam patur privilegjin takoj të rinë shqiptarë që kanë kapur majat në nivele ndërkombëtare. Këngët e Dua Lipës, Rita Orës, Ava Max, Bebe Reqës, buçasin në radiot e metropoleve të Perëndimit. Kam takuar të rinë shqiptarë që janë inxhinier në NASA, që janë drejtues dhe themelues kompanisë suksesshme të teknologjisë informacionit nga Milano në Silicon Valley, menaxher në kompani prestigjioze të bursave europiane dhe amerikane, shkencëtar dhe pedagog në universitetet më elitare të Europës dhe të Amerikës. Kam parë dhe takuar artistë që sot nderojnë Shqipërinë në La Scala e Milanos, në Garnierën e Parisit, në Lincoln Center në New York dhe me ekspozita të vërteta në galeritë më me famë të botës. Dhe pyetja që shtrohet, pse shkëlqejnë jashtë vendit? Pse shkëlqejnë jashtë Shqipërisë dhe jo këtu në vendindje? Dhe ju, më mirë se askush tjetër, e dini përgjigjen. Sepse këtu nuk ju jepet mundësia. Sepse këtu keqqeverisja i detyron të largohen e të braktisin vendin. Por dashur miq, unë besoj nga thellësia e shpirtit. Unë jam i bindur se ndryshimi shumë pritur është plotësisht i mundur. Mjafton dëshira, mjafton vullneti, mjafton vendosmëria. Rini shqiptare, sot me 8 vjetor 2020, 30 vite pas ndryshimit parë me cilët ndryshuaj për gjithmonë historinë e Shqipërisë, fatet e vendit, fatet e Shqipërisë janë edhe njëherë mbi supet tuaja, në duart tuaja. Të e dëshmuan të rinjtë e para 30 viteve, që përballen me policinë e diktaturës dhe triumfuan dhe sollën ndryshimin. Mjaftojmë, kujtojmë së bashku, se çfarë ndodhi në këtë vend 30 vite më parë. Ne sollëm demokracinë në Shqipëri dhe po luftojmë për ta mbrojtur atë çdo ditë. Sollëm lirinë e shtypit, të shprehjes së lirë dhe po luftojmë për ta mbrojtur atë. Sollëm pluralizmin dhe po luftojmë kundër përpjekjeve të vazhdueshme për t'ia mbyllur gojën opozitës. Vetëm me përfshirjen tuaj ja dolëm të ndryshonim ekonominë nga një ekonomi centralizuar e falimentuar që varfroi Shqipërinë në nivele të paimagjinueshme në një ekonomi të lirë të tregut privat. Fal jush, ja dolëm të krijonim vjetra, qindra mira vende pune, të jepnim fund prapambetjes, ta fusnim Shqipërinë NATO dhe të bënim të mundur lëvizjen pa vizat shqiptarëve e të rinisë shqiptare kudo në Europë. E mbani mend, ju kujtohet se sa e pa mundur duke në fillim, se si shumica dërmuse edhe atyre më dashamirësve nuk e besonin se do të mundej
që një ditë të uthtonin pa viza në Europë. A i mbani me në radhët e gjata, për ditë, nga mëngjesi deri në darkë, për javë, për muaj, të prindërve që kishin dekada, vite, pa i parë fëmijët e larguar në emigracion, që tashmë kishin fëmijët e tyre, nënat që nuk shikonin dot mbesat dhe niprit, murin e Berlinit që ngrihej në mes shtëpive dhe familjeve tona dhe ndante shumicën e familjeve shqiptare në gjysmë. I mbani mend vuajtjet, humbjet e jetës, fatkeqësit, në përpjekje tragjike për të udhëtuar ilegalisht drejt Europës. Sa të rinj ëndronin, shkonin një ditë për të parë një kryeqytet evropian, Romën, Parisin, Berlinin. Sa të tjerë, student ekselent, me arritje të jashtëzakonshme mbi mesataren e ekselencës ballkanike apo europiane, e kishin pamundur studionin jashtë, apo të ribashkoheshin me të afërmit e tyre, dukej e pamundur. Por ja dolëm që ta bënim realitet lëvizjen e lirë të shqiptarëve, sepse ishim bashk, sepse besuam bashk, sepse punuam bashk, forca një shoqërie, forca e një kombi, nuk varet thjesht dhe vetëm nga fuqia e ti ushtarake po politike, po varet mbi gjitha në të qenit bashk për të arritur synimet që i vëm vetes, ne u bëm bashk, ishte forca juaj, energjia juaj, e qindra mira shqiptarve, e bashkëpunëtorve të mi, e policisë shtetit, e njerëzve të ndeshëm të shteti, që bërit mundur 10 vite më parë, ta thyenim një herë për gjithmonë murin e Berlinit shtëpit tona, e të jepim shqiptarve të drejtën dhe dinitetin për të vivur të lirë në hapësirën e europiane. Sepse besonim se Shqipëria mund dhe do të bëhet. E di që shumë prej jush sot jeni të mërzitur, të dëshpëruar. Por e ndjej dhe e di që me zi po prisni ndryshimin. Dhe ky ndryshim njësoj, si 30 vite më parë, do të ketë firmën dhe vulën tuaj. Ndryshimi që po vjen, do të ketë firmën dhe vulën e rinis shqiptare. Miqtë e mi, të rinj dhe të reja shqiptarë, për mua ndryshim nuk do të thotë thjesht një rotacion karrikesh, një ndryshim njerëzish dhe fytyrash, por do të thotë ndryshim i mënyrës qeverisjes, i qasjes qeverisjes si një mision për të përmirësuar jetën e njerëzve dhe jo si qëllim vetvete për të akumuluar pushtet pa fund. Sepse ndryshimi i mënyrës qeverisjes është ai që do të sjellë një ndryshim të vërtet në jetën e çdo shqiptari. Për çfarë janë më të rëndësishme? Paratë e buxhetit të shtetit, sesa për të shpenzuar për jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Për çfarë janë më të rëndësishme asetet, resurset, instrumentat e shtetit, sesa për të hapur vende pune? Për të gjithë ata që kanë nevojë për punësim dhe në veçanti për rinin shqiptare. Për çfarë janë të rëndësishme të ardhurat që mblidhen nga taksat e qytetarëve, përveç se për të ndihmuar sparja ata që kanë më shumë nevojë? Për çfarë janë të rëndësishme instrumentat e një shteti, një republike, sesa për të investuar tek aseti më i shtrenjtë që ka një familje, që ka një shoqëri, që është rinia shqiptare, arsimimi i saj dhe mundësia për të siguruar punë të mirë paguar në vendin e tyre? Po, Shqipëria e ka mundësinë. Në fakt ka mundësi të pashteshme për zhvillim. Por nga do që hedhim sytë, shohim jo thjesht dhe vetëm dëshpërimin me të sotme, po dhe potencialin e jashtëzakonshëm të asaj që mund dhe do të jemi njerë nesër. Shohim një vend bukur me potencialet magnitshme që duhet e do të përkthehen në të mira për qytetarët tanë, në të mira për rinin tonë. Mundësit që ka Shqipëria jonë, pozicionin në zemër të Europës, pasurit natyrore dhe në veçanti pasurin më të madhe, që na e ka zili gjithë Europa, rinin tonë, jam i bindur se ndryshimi që gjithë duam dhe presim mund t'a kthej në qendër të investitorve, prodhuesve të mëdhej, teknologjive të informacionit, turizmit, të inovacionit, me mundësi të jashtëzakonshme punësimi dinjitos dhe të mirë paguar për shqiptarët e në veçanti për të rinjt. Dhe prandaj jam plot besim
edhe këto ditë erta, të fundit të skeqes, se ne do të ndryshojmë të realitet, se ne do të mundësojmë një jetë më të mirë për shqiptarët, për të rinë tanë. Miqë dhe mi, ne jemi bashkë. Bashkë kemi qenë këto vite dhe bashkë kemi sot në një betejë për demokracinë, për të siguruar që kur më, mos të kthehemi në diktaturën që 30 vite më parë e rrëzoi rinia e viteve 90. Që mos të kthehemi më kur në komunizëm. Mos të kthehemi më kur në epokën e një sundimtarit vetëm, që bën si që do qefi dhe nuk i jep llogari askujt, me pushtet të pakufizuar dhe zullume akoma më të pakufizuara në kurrizin e njerëzve. Ne bashkë jemi zëri gjithë shqiptarve krenar që dëbuan diktaturën komuniste, të cilët nisën rrugën për Shqiprinë si gjithë Europa. Ky një projekt i papërfunduar. Një punë e lënë mes që thërret të shkohet deri në fund. I thërret brezit të rinisë së viteve 90 që e hapën këtë rrugë. Më thërret mua me përgjegjësitë e mia sot. Na thërret gjithë bashku, gjithë rinin shqiptare. Jemi një hap larg të vërtetës, jemi një hap larg Europës, jemi një hap larg të qenit së bashku me ta. Le ta braktisim të keqen së bashku, le të bëhemi gjithë së bashku, vetëm me angazhimin tuaj Shqipëria mund të ndryshoj, vetëm me angazhimin tuaj Shqipëria do të ndryshoj dhe do të ecë shpejt dhe rikuperoj 8 vitet humbura gjatë këtyre 4 viteve. Gjatë këtyre 2 mandateve, 8 vitet të humbura, të cilat kushtojnë në jetën, shëndetin e qindra mira familjeve shqiptare. Unë kam besim të jashtëzakonshëm tek Shqipëria, po kam një besim akoma më të madh tek ju, tek rinia, dhe prandaj do të bëj çmos që ju, ju jepet mundësia të shpalosni talentet tuaja këtu në vendindje. Kam qenë dhe do të jem për herë në anën tuaj, dhe ju premtoj se do të vazhdojmë të jem zëri juaj dhe do të bëj gjithçka që ju të jeni pjesë sa më shumë e çdo vendimarrje. Prandaj këtu para jush sot, në këtë ditë kuptim plot të fundit diktaturës dhe nisjes së udhëtimit ton drejt demokracisë dhe Europës, marr një zotim të veçantë që është kufizimi pushtetit, është kufizimi mandatit. Si kryeministër, një ndër objektivat e mi kryesor do të jetë kufizimi në vetëm 2 mandate i postit kryeministrit, kufizimi në vetëm 2 mandate i kreu të ekzekutivit. Unë jam i bindur se për të kthyer besimin e njerëzve tek politika si një instrument që përmirëson jetën e njerëzve, si një angazhim komunitar që përmirëson shanset dhe mundësit për gjithë, duhet zëvendësuar politika si burim privilegjesh, si një e drejt e kufizuar në një rreth të ngushtë njerëzish, dhe duhet të lehtësohet hapja e rrugës brezit të ri për të marrë në dorë fatet e vendit edhe sa i përket vendimarrjes. Modeli i qeverisjes tregon se ky lidh. Ato që nuk e arrin dot për 8 vite, nuk e arrin dot edhe 80 vite po të qëndrosh. Kur nuk mban asnjë premtim për 8 vjet. Çfarë mund të jap më shumë një njerëz pas 8 vitesh me pushtet? Asgjë më mirë. Vetëm më keq. Pse duhet kemi pushtetar të përjetshëm? Ku kemi kaq shumë potenciale, përfshirë të ri e të reja, të cilët sjellin një vizion të ri, sjellin një përqasje të re, një mendësi të re, një energji të re, një qeverisje të re. 2 mandate janë të mjaftueshme për të dhënë një kontribut të vlefshëm në kryet institucioneve shtetërore. Pas këtyre 2 mandateve çdo kush mund të vazhdojë të jap kontribut edhe në fusha të tjera, nëse ka akoma për të dhënë. Por duhet t'i hap rrugë sa më shumë të rinjve të pakompromentuar që të marrin në dorë fatet dhe frerët e drejtimit të vendit. Ndaj zotohem sot para jush, të 8 vjetor 2020, se përmes parlamentit të ri,
apo dhe me referendum qytetar, unë do të bëj realitet kufizimin e mandatit kryeministrit dhe ju vetë do të votoni për të qarkulluar elitat dhe për të pastruar ujin e ndenjur politikës shqiptare. Prandaj keni besim. Keni besim tek fuqia juaj për të ndryshuar vendin. Keni besim se koha juaj ka ardhur, nuk po vjen, ka ardhur. Ju jeni bitë dhe bijat atyre që mposhtën totalitarizmin më të egër të Europës. Ne mund bëjmë gjëra më të mëdha së bashku. Ne mund të arrijmë shumë më shumë për vendin tonë. Ne mund dhe do të ndryshojmë të ardhmen e Shqipërisë. Ne mund bëjmë Shqipërinë të begat për gjithë qytetarët e saj. Për arsimimin tuaj, për ëndrat tuaja, për shpresat tuaja, për punësimin tuaj, që secili nga ne, secili nga ju, të mund të ecë nesër me kokën lartë, krenar që jemi shqiptarë. Ju jeni ardhmja e këtij vendi. Prandaj është detyra ime të siguroj që të keni mundësitë dhe të kërkoni dhe të ndërtoni lumturinë tuaj në vendin tuaj, këtu në dheun tonë, në Shqipërinë tonë. Faleminderit për mbështetjen e jashtëzakonshme. Faleminderit që nuk e humni shpresën dhe besimin tek ndryshimi. Bashkë do ta largojmë keqen. Bashkë do ta bëjmë ndryshimin realitet. Gëzuar 8 dhjetorin, Zoti e bekoft rinin shqiptare. Faleminderit. Kryetar, në fakt, ne kemi, mos të vizim në të mundeni, aty në stage, prap, ne kemi dhe një mesaj sot që nga ka ardhur nga një djalë, Mikeli, i cili është diplomuar në Gjermani dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe i cili është rikthyer në vendlindjen e tij në Fushares, sepse beson se ky vend një ditë do të bëhet. Përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje të gjithëve juve, dhe faleminderit Belindit shumë që më pranoi kërkesën për që një pranishëm këtu, për të shprehur mesazhin ndaj gjithë tyre të rive, qindra mirëve, nuk e di sa po na ndjekin, por do gjithashtu në veçanti i Zotit Basha. Faleminderit Mikel. Siç e dini dhe juve, nuk na jepet çdo ditë mundësia të shprehim mesazhin ton një lideri si Zoti Basha, që mirësinë dhe përparimin e të rinjve shqiptar nuk e ka vetëm parim politik, por e ka në zemër dhe në mendje. Dhe e ka shprehur edhe më përpara në punë. Atëherë, unë quhem Mikel Çafa, kam mbaruar studimet e gjimnazin e kolegjit të botës së bashkuar, jashtë Shqipërisë, pastaj ndoqa studimet universitare në SBA dhe specializimin e u ktheva ta bëja në Gjermani. Tashmë, si për çudi, jam kthyer në Shqipëri, në Fusharrës, qytet shumë i vogël, por ama i bukur, në rrethin e Pukës, në veri të Shqipërisë. Dhe nuk jam këtu vetëm për pandemin, ka kohë që kam ardhur, dhe zotohem para jush, ashtu si që zotuat dhe ju për shumë premtime, që do rri këtu bashkë me juve, çdo ditë, për ta luftuar dhe për ta me çdo mjet të mundshëm ta largojmë të keqen nga Shqipëria dhe ta ndryshojmë vendin tonë. Arsyeja pse them këtë është se pasi kam shëtitur dhe punuar në vende të ndryshme të botës, ashtu siç mund të gjeni vetveten dhe shumë prej të rinjve që kemi në vetë sot, largimi nuk është zgjidhja. Nuk ndryshon Shqipëria duke u larguar, sepse ngelin përsëri ato që duan ta shkyjnë të shtet. Zgjidhja vetme është të përballemi me problemin dhe të ndryshojmë Shqipërinë së bashku. Dhe fatmirësisht, ndryshin nga 30 vite më përpara, kur rinia shqiptare nuk kishte shumë mundësi të ndryshonte pushtetin, sot arma më e fortë në demokraci, në përgjë qytetar, është vota. Dhe ju përgëzoj që i promovoni të rinë shqiptar që ta përdorin këtë mundësi dhe ta ndryshojnë pushtetin, ashtu si në vendet tjera të botës, në perëndim, arrin të ndryshojnë qeverinë, të përfaqësuesit e tyre dhe të rinë vetë të përcaktojnë drejtimin dhe fatin e tyre. Mesazhi im për të gjithë miqtë të rinj dhe jo vetëm për juve që na ndjekni këtu, por ata që tashmë po bëjnë gati valizhe për të lënë Shqipërinë, është që po bëjnë një gabim, sepse duhet të na bashkoheni me juve Zoti Basha, që së bashku në forcë të krijojmë një forcë pa imagjinueshme dhe të largojmë të keqen nga Shqipëria dhe të ndryshojmë Shqipërinë nga ky realitet i trisht që ka kapluar vendin. Sepse asti nga këto, nuk meritojmë të jemi pengin një njeriu, një kryeminist autokrat, që nuk do t'ja di sepse shqiptarët të rinë të vendit largohen nga vendi i tij. Por përpiqesh gjithmonë më shumë vetëm të largohen. Për kundrazi juve, kam parë dhe një intervista dhe në bashkëbisedim me njerëzit, i dëgjoni dhe i mbështesni që do të qëndrojnë në Shqipëri, pas një vështirësi, dhe valen dhe gjithë, por të dhe pas një dhe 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 dhe
Andaj, mesazhi për ju është edhe për gjithë ata që kanë lënë Shqipërinë, që ashtu së sikur se unë, kanë dëshirë të kthehen, le të kthehen, të bashkohemi me ju Zoti Basha dhe së bashku të krijojmë një forcë më të mirë. Faleminderit shumë. Të falenderoj nga zemra, Mikel. Gjithashtu.